Do pyesin njerëzit kush i krijoi 7 miliard që janë sot si përfaqjen e tokës, vetëm njerëz. Po miliarda për i kafshëve, për i shpendëve, për i insekteve, për i sendeve. Miliarda e miliarda yje. Miliarda e miliarda krijime madhështore, gjithë secila kryen funksionin e vet perfekt. Njerëzit do thonin, është dikush, është i krijuar, po kush është ai? Kush janë emrat e tij dhe cilësitë e tij të plota? Për çfarë i ka kriju të gjitha këto? Me çfarë qëllimi? Me çfarë sebepi? Dhe në fund fare, më e bukur e gjitha këtyre është që duke mos njohur krijuesin, njeriu nuk njeh veten e tij. Se pyetja është e thjeshtë që gjithë këto krijime po, por ne çfarë bëjmë tokë? Gjoja më e thjeshtë që ka pas mundësi me bëj njeriu që nga fillimi i krijimit vet. Qof dhe në mënyrë primitive në fillim. Qof sot, qof në të ardhmen, një pyetje çdo njeri është logjike me ashtru vetes që un kush jam dhe çfarë bëjnë këtë tokë. Por ai çik më thjeshtë dhe më popullore, kush jam unë që gjithë kjo tokë është nështru për mua? Ose çfarë ndodhi që un u bora i pari tokës në vendin ku jetoj? Se njeriu është krijesa më e lartë e tokës. Po ti të begatoft i madhi Zot nuk e bën këtë pyetje, pra e kam përgjithsisht për njerëzit, sepse pyetja që të mësun ty me thonë është sa lek ke. Pyetja që i u bë djalit të ri kur duhet i mendonte këto gjëra, i than sa shoqe ke, me sa femra je njoh. Dhe u mashtru njeriu që në filiz. Se këto pyetje shtrohen herët, që të piqesh kur bëhesh i vonë. Kur nuk i ke kuptuar këto, jeton kot. Kalon sekondat, minutat, orët, ditët, javët, vitet, derisa jep shpirt. Ne këtë kemi për qëllim që neve t'i themi vetes tonë edhe njerëzve në përgjithësi, që i madhi Zot nuk na la jetim. Se sa më shumë të kuptohet Zoti, aq më shumë do kuptojmë veten. Sundues i madh i gjithësisë është i përsos. Dhe nuk i takon atij, nuk i shkon madhështisë tij që ta krijoi njëri, krijesën njëri dhe ta lejë jetim. Nuk i shkon atij. Po i shkon gabimi prindit nga herë që mund ta lindi fëmin dhe e lën pastaj dhe vazhdoi jetën e vet. Po mund bëj gabim njeriu, Zoti jo. Sunduesi dhe krijuesi i madh i gjithësisë që e krijoi njeriu, kujdeset për të. Nuk e lën jetim. Kujdes do thotë që i dha jetën. Kujdes do thot që i dërgoj libra të shenjt. Kujdes do thot që dërgoj profetët. Kujdes do thot që i tregoj pse i krijoj. Kujdes do thot që i shpjegoj që është kjo botë këtu edhe do kalojmë ke stacioni tjetër atje ku vjen. Dhe kjo, vlezër motra të nderuara, është ajo amaneti madhë që për atë që e kupton, e instalon shpirtin e vetë, e kultivon zemrën e vetë, e percepton mendjen e vet, edhe sa ka mundësia transmeton atyre që ka komunikim. Pastaj jashtë kësaj jetojmë ditët për të vdek. Jashtë këtyre koncepteve reale, pastaj shumica e njerëzve që nuk i njohin këto jetojnë derisa të vijë dita me dhon shpirt. Dhe as nuk e kuptuan pse jetojnë këtu dhe çuditen për atë që i pret atje. Është shumë interesant. Nuk e kuptuan pse jetojnë këtu këtë jetë. Dhe nuk jam dhe kur ballavaqohen me atë që do shkojmë çuditen akoma më shumë. Dhe kaosi krijohet që kur kalojnë nga ajo atje kërkojnë të vinë ke kjo këtu, sa janë ke kjo këtu nuk e kuptojnë atë ku do shkojnë atje. Hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un. Derisa dikujt për tyre i vjen vdekja, sa i jep shpirtin e marrin në gjithë për ta çuqi i madhi Zot, kthehet i erë thot në atë botë. E për çfarë do shkosh? Numrosh lekët që kanë në bankë. Jo thot se duket. Po të takosh familjar, jo asë këte se du. Po për qarë? Thot vetëm të bëj punë të mira, veprat mira, se vetëm ato vlekan nge i madhë i Zot. Vetëm ato e nderokan njëri unë këtë botë, dhe vetëm ato që e kanë armatura më e mirë për në botën tjetër. Kuran, drejt për zrejti, jo filozofi.